Shikues të nderuar, ju përshëndesim nga ky edicion informativ këtu në Radio Televizionin Adrianet. Afrimi i datës së zgjedhjeve vendore ka bërë që Komisioni Qendror i Zgjedhjeve të nisë një fushat në të gjithë vendin për të bërë të njohur procedurën e votimit. Përmes manualeve fletpalosjeve dhe tabelave shpjeguese, synohet informimi publiku dhe veçanërisht i atyre që votojnë për herë të parë mbi këtë eveniment të rëndësishëm dhe themelor të një regjimi demokratik. Me 21 qershor 2015, zgjedhësit shqiptar do të zgjedhin me votim të drejtë për drejtë organet e qeverisjes vendore ku kanë vendbanimin e tyre. Aktivistë të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve kanë filluar një fushat, ku përmes një manuali drejtuar kryesisht të rinjve që votojnë për herë të parë, por edhe të gjithë qytetarëve të Durrësit, u tregojnë atyre se sa e rëndësishme është pjesëmarrja në procesin e votimit, por edhe vendimi për të mandatuar njërin prej kandidatëve që do drejtojë bashkinë. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve shpërndan disa fletpalosje për informimin e qytetarëve, popullit ndaj votimeve, si votohet. Duke qenë se çdo votim dalin fleta të pavlefshme, kjo është informimi i qytetarëve. Sa të interesuar kanë qenë qytetarët e Durrësit? Qytetarët e Durrësit, më shumë mosha e tretë janë më shumë të interesuar që pyesin se si ndodh, si bëhet, kur bëhet, për këtë votoj, ndërsa të rinj nuk janë shumë të interesuar. Në manualet e nxjerra nga KQZ-ja tregohen qartë të gjitha hapat se si të gjithë qytetarët duhet të veprojnë me datë 21 qershor për të hedhur votën e tyre në kutitë e votimit. Megjithatë, pavarësisht se vota është në themel të pushtetit që na qeveris në nivel qendror dhe vendor, nuk janë të pak qytetarët që ende nuk e kanë vendosur nëse do të votojnë ose jo. Ajo që bie në sy edhe në anketën e organizuar nga televizioni Adrianet është fakti se rinia është shtresa që jep më pak rëndësi pjesëmarrjes në zgjedhje. Ndërkohë teksa ndryshon grup mosha e të pyeturve, pjesëmarrja në zgjedhje pritet që të jetë shumë e lartë. 21 qershori do t'i gjejë shqiptarët në të gjithë vendin pranë qendrave të votimit, ku përmes votës së tyre ata do të zgjedhin kandidatin, i cili për 4 vite me radhë do drejtojë bashkinë e qytetit të Durrësit. Po sa prezent do të jenë ata në këtë ditë dhe sa të ngazëlluar janë për të hedhur votën e tyre, përmes mikrofonit të televizionit Adrianet qytetarët shprehen. Një pot plot. Pot plot, do paraqitem, do votoj. Kismet timi shnosh. Patjetër do votojmë, desa është e lirë do votojmë. A do të jeni prezent me datën 21 qershor për të votuar? Unë nuk votoj për asnjë. Nuk do të votoni fare? Jo. S'kam pse të votoj, po shkon djali 40 vjeç e s'ka punuar ditë. A do të jeni prezent me votën tuaj me datën 21 qershor? Unë do jeni në Itali, se atëherë jemi italian, jam shqiptar mo. Do votojmë, po nuk e dim se si të përfundojmë. Ndërkohë ata që rrinin indiferent karshi ditës së votimeve, janë të rinjt, të cilët as nuk e marrin mundimin që të ndalojnë, pasi sa po dëgjojnë pyetjen sa do të jenë prezent me votën e tyre me datë 21 qershor, largojnë pas një lloj interesi. Fushata elektorale në Durrës ka shënuar një tjetër rast konfrontimi mes antarëve dhe simpatizantëve të dy kampeve kryesore. Edhe kësaj radhe ishin aktivistët e Partisë Demokratike, ata që u bën objekt dhune në mjediset e shtabit elektoral të demokratëve pranë shkollës 9-vjeçare Hajdar Dushi. Dy persona kanë dhunuar fizikisht koordinatorin e atij shtabi. Kryetari i DG-së Partisë Demokratike në Durrës Osman Stafa teksa ka denoncuar dhunën e ushtruar, i ka bërë thirrje Partisë Socialiste që të distancohet nga akte të tilla kriminale. Partia Demokratike në Durrës ka denoncuar aktin e dhunës ndaj strukturave të saj elektorale nga antarët të kampit socialist. Ngjarja e rëndë ka ndodhur mbrëmjen e sejentes në mjediset e shtabit elektoral të Partisë Demokratike pranë shkollës 9-vjeçare Hajdar Dushi. Dy persona kanë hyrë brenda në zyren elektorale të demokratëve duke dhunuar fizikisht personin e ngarkuar për organizimin e aktiviteteve në atë zyrë. Reagimi i Partisë Demokratike ka qenë menjëhershëm duke denoncuar aktin e dhunës e duke i bërë thirrje edhe Partisë Socialiste që t'i dënoi e të distancohet publikisht nga veprimet të tilla. Kreu i DG-së së Partisë Demokratike në Durrës, Osman Stafa, shtoi gjithashtu se për këtë incident janë njoftuar edhe agjencitë ligjzbatuese të shtetit. Në mënyrë të përsëritur, eksponent i Partisë Socialiste, mik dhe bashkëpunëtor i Ivan Gjush Dakos, i cili si zhvillues ka bërë një kontratë me Dakon për të rritur aksionet e tij personale, ka provokuar grupet e punës pranë këtij shtabi të Partisë Demokratike. Partia Demokratike dhe disa herë i ka tregu vëmendjen,
për të eliminuar përplasjet, për të ruajtur qetësinë. Kjo tregon shenjën e humbjes së arsyes së kandidatit Dakop, kryebashkiaku Ike, dhe të eksponentëve të tij. A keni një emër konkret? Po, kemi emër konkret, është Gëzim Haxhia, dhe personi i dytë është... Si ka emër? Luan Haxhia. Pra, emrat e personat të cilët kanë hyrë në shtab, kanë dënuar shtabin, kanë qëlluar dhe goditur, zotin, stari. Ne distancohemi nga çdo rast i tillë, po i bëjmë thirrje Dakos, të ruaj dhe të vetë përmbahet. Dinjiteti të rëgon dhe kur zbret të rëgosh nga froni, jo kur jetët në fron, sepse për kaq kohë kur së të rëgoj dinjitet në fron në shërbim të qytetarë. Ky i fundit nuk është rasti i parë që antarë dhe simpatizantë të Partisë Demokratike gjenden para akteve të dhunës nga persona që janë antarë apo simpatizantë të Partisë Socialiste. Rekonstruksioni plot i sheshit qendror të qytetit të Durrësit ka përfunduar, por riparimet kanë nisur që tani, ndonse nuk kanë kaluar as disa javë nga mbyllja e punimeve. Dëmtimet e shumta, kryesisht nga automjetet, por jo vetëm, dëshmojnë se zgjidhja teknike e disa elementeve në shesh nuk qenë ajo e duhura. Investimi për disa miliona eurosh nga rruga tregtare deri tek Pallati i Kulturës, brenda të cilit gjendet edhe sheshi Liria, ka përfunduar dhe përuruar vetëm disa ditë më parë. Një pjesë e mirë e këtij investimi është dëmtuar. Bëhet fjalë për kolonat dekorative, por njëkohësisht edhe mbrojtëse, që i shërbejnë si kufiri mes kalimtarëve dhe automjeteve. Shumë prej këtyre kolonave janë rrëzuar, shkulur ose dëmtuar. Faktorët e këtij dëmtimi janë të shumtë. Ato mund të jenë drejtues të papërgjeshëm automjetesh, vandal, por ata mund të jenë edhe tregues si një cilësie të dobët, nisur nga nxitimi i madh për ta përfunduar këtë investim për para garës elektorale të 21 qershorit. Sigurisht që ky dëmtim mbart kosto shtesë, kosto këto të cilat paguhen nga taksat e qytetarëve dursak. Por për fat të keq, janë të shumta investimet që kanë patur një fund të trishtuar, pavarësisht faktit se janë paguar shtrenjtë nga xhepat e qytetarëve. Besimtarët e shumë musliman në Durrës kanë falur këtë të premte namazin e xhumas, kjo është padyshim falja më e rëndësishme e javës, e cila i shërben besimtarit për t'u afruar akoma më shumë me Zotin. Në këtë të premte, besimtarët unjohen me domosdoshmërinë që njeriu ka për të kuptuar Zotin dhe detyrimin që njeriu ka për t'u drejtuar Zotit për çdo problem apo nevojë. Edhe këtë të premte, besimtarët musliman kanë falur namazin e xhumas. Sot është diskutuar mbi sadakan. Sadakaja është term arab që nënkupton dhënie vullnetare të ndonjë pjese të pacaktuar në sasi dhe vlerë të pasurisë, për krah dhënieve të obligueshme të përcaktuar në Islam, siç janë zekati dhe fitret. Lëmoshat e tilla mund të jepen për projekte të ndryshme, ndërsa zekati vetëm për grupet e përcaktuara në Kur'an. Lëmosha në Islam ka domethënie të posaçme. Ai i cili jep lëmosh në emër të Allahut forcon besimin dhe karakterin e tij. Ebu Hurerja transmeton se Muhamedi, paqja qoftë mbi të, thoshte: Lëmosha s'ka zvogluar as një pasuri, Allahu e rrit namin e shërbëtorit të ti, nësa i jep dhe e ngrit çdo njërin që është në kënaqësinë e Allahut. Fëmijët dhe antarët e familjes kanë të drejtë së pari gjatë dhënjes së sadakas. Nëse do njëri prej jush është i varfër, atëherë fillon nga vetvetja. Nëse ka diçka më tepër, e merr për antarët e familjes. Nëse ende mbetet diçka më tepër, atëherë ja jep farefisit të tij. Dhe nëse prap mbetet diçka, atëherë jep ku të doj. Domethënia e sadakas nuk kufizohet vetëm tek dhënia e lëmoshës. Çdo punë e mirë është sadaka. Çdo njeriu është obliguar për mbushje një sadakaje për çdo nyje të trupit të tij dhe në çdo ditë në të cilën ndjedhi rrezon. Edhe zbutja mes njerëzve është një sadaka e bërë nga ai. Lëmosha e vazhdueshme do të thotë nëse njerëzit në vazhdimsi përfitojnë nga një projekt, si për shembull ndërtimi i një shkolle, ndonjë spitali, furnizim me ujë të pishëm ose ndonjë ndihmë fillestare drejt pavarësimit të njerëzve të varfër. Edhe mbështetja mujore një hetimi të varfër llogaritet në këtë lloj lëmoshe. Nëse njeriu vdes, ndalen veprimet e tij, përveç tri gjërave, një lëmoshe vazhdueshme, një dije e dobishme dhe fëmia i mirë që lutet për të. Sindikatat dhe grupimet të ndryshme të shoqërisë civile kanë dhënë sinjalet e para se Greqia mund të përfshihet nga një valë fort protestash mbar popullore. Komisioni Europian dhe Fondi Monetar Ndërkombëtar nuk e kanë pranuar planin e paraqitur nga Athina, duke rritur frikën se tani Greqia do të ndërmarrë reforma të tjera edhe më të ashpra. Sindikatat kanë paralajmëruar se ulja e pagave dhe pensioneve, si dhe rritja e taksës mbi vlerën e shtuar, do të jenë të papranueshme.
Pavarësirë se Athina zyrtare vion të deklaroj të kundërtën, gjasat janë që vëndit i nështrojt reformave të tjera edhe më drastike. Greqia duhet që brënda datës 30 qershor të përfitoj kësin e rallës ndimës financiare, kës ky që është afrë 7.2 miliard euro. Në rast të kundër, Greqia falimenton dhe ajo që mund të ndolë brënda bashkimit evropian, mund të ketë pasojat të rënda në të gjithë ekonominë e botës. Në këmbim të ndimës që është akorduar së bashku nga Komisioni Evropian dhe Fondi Monetar Ndërkombëtar, Greqia duhet të aplikojë një kalendar të saktë reformash. Por paketa e reformave që u depozitua në muajin qershor nuk i kishte plotësuar të gjitha kushtet. Dy nga pikat më të rëndësishme, ulja e pagave dhe pensioneve dhe rritja e taksës mbi vlerën e shtuar nuk ishin prekur fare. Komisioni Evropian nuk e pranoi këtë paketë të Greqisë, duke bërë që të vinë sinjalet e para se Athina mund të heqë dorë nga qëndrimi i saj i ngurtë. Por një ndryshim i tillë në qëndrimin e qeverisë greke nuk do të pranohet lehtë nga populli, të cilit ishte premtuar pikërisht e kundërta. Për këtë arsye, sindikatat dhe grupe të ndryshme të shoqërisë civile kanë paralajmëruar protesta të forta mbar popullore nëse plani i partnerëve ndërkombëtar pranohet nga Athina. Kalojmë tani tek lajmet e përgatitura nga Telebari, televizioni i rajonit të Puljas në Itali. Shkurtimi i fondeve publike për shkak të krizës ekonomike ka prekur edhe sektorin e shëndetësisë. Pranë spitalit pediatrik të rajonit të Puljas janë të shumtë rastet kur fëmijët duhet të presin edhe me orë të tëra për t'u vizituar apo kuruar pasi mjekët specialist mungojnë. Domosdoshmëria për t'i trajtuar ndryshe qendrat spitalore ka dalë në rend të ditës pas publikimit të rastit të një fëmije 5 vjeçar i cili kishte pritur më shumë se 4 orë me dorën e thyer derisa ku të fillon të turnin. Me dorë të thyër, fëmija 5 vjeçar priti më shumë se 4 orë në shërbimin e urgjencës së spitalit pediatrik të rajonit të Puljas. Kjo sepse mjeku i specializuar kirurg ortoped mungonte. Në të vërtet, ai në punë ishte, por jo në spitalin pediatrik. Mjeku specialist kirurg ortoped është atashuar dhe punon edhe në 3 qendra të ndryshme spitalore. Ky realitet, disi paradoksal, është krijuar nga shkurtimi i fondeve për shpenzimet publike, rrjedhoje drejt për drejtë masave shtrënguese për nxjerrjen e Italisë nga kriza. Rezultati është një situatë që gjithkush thotë se është e papranueshme, por që askush nuk ka faj. Për këtë arsye, sindikatat e punojësve të shëndetësisë kanë nisur hartimin e një dokumenti pune për të nisur negociatat me qeverinë që të arrihet një formë tjetër funksionimi e qendrave spitalore rajonale me qëllim që të mos jenë pacientët e vegjël ata që vuajnë pasojat. Si pas specialisteve do të ishte më mirë që të eliminohi tërsisht një shërbimi caktuar nga një qendër spitalore, se sa aji të ofrohet vetëm në ditë të caktuar të javës. Ndoshta kjo është edhe arsyeja që pranë spitalit pediatrik të rajonit të Puljas të thonë mos u sëmurni në fundjavë. Autoritetet në Korenë e Jugut kanë izoluar plotësisht dy qendrat spitalore të cilat janë kujdesur për pacientët e infektuar me virusin e sindromës së frymëmarrjes së lindjes së mesme. Për hapja me shpejtësi e këtij virusi, i cili nuk është ngjitës, ka alarmuar autoritetet dhe me sa duket burimi i përhapjes mund të jenë pikërisht dy spitalet. Ndërkohë numri i viktimave ka shkuar në 11, ndërsa i të infektuarve në 126. Shpresat për tejkalimin e situatës janë rritur disi pasi mesatarja e rasteve të reja të personave të infektuar ka filluar të bjerë. Koreja e Jugut ka marrë një nga masat më të çuditshme në përpjekje për të parandaluar përhapjen e virusit të sindromës së frymëmarrjes së lindjes së mesme. Dy spitale, të cilat u kujdesen për të infektuarit e parë nga ky virus, janë vendosur në karantinë. Askush nuk lejohet as të hyjë as të dalë nga spitalet. Sipas autoriteteve koreane jugore, 133 persona gjenden brenda dy spitaleve, me të cilët komunikohet rregullisht për plotësimin e çdo nevoje që ata kanë. Virusi i sindromës së frymëmarrjes së lindjes së mesme është dhekeprurës për një pjesë të madhe të njerëzve që preken nga ai. Aktualisht, kundër tij nuk ka as kurë dhe as vaksinë, por virusi nuk është ngjitës. Në Korenë e Jugut, prania e virusit u zbulua tek një person i cili ishte kthyer nga një udhtim biznesi në Arabinë Saudite, por autoritetet u alarmuan nga shkalla e lartë e përhapjes dhe pamundësia për të kuptuar rrugët se si ai përhapej. Numri i të infektuarve ka mbërritur në 126. Ndërkohë që numri i viktimave është 11. Izolimi i dy spitaleve, pavarësisht se mund të dukej drastike, ka dhënë një lloj rezultati. Mesatarja ditore e zbulimit të rasteve të reja ka rënë, duke ngjallur shpresat se virusi është duke u zhdukur. Rezultati i vënë re në terren ka shtuar dyshimet se arsyeja e përhapjes së virusit gjendet pikërisht në ato dy spitale, por ende nuk është zbuluar.
nderuar teleshikues, në këtë hapësirë të veçantë ju do të ndiqni aktivitetet e forcave politike të zhvilluara në kuadër të fushatës elektorale. Kandidatja demokrate në bashkinë e Durrësit Grida Duma ka zhvilluar takime të ndryshme me banorë të lagjes 16 të qytetit dhe me grupe personash me aftësi të kufizuara, ku ka vijuar të detajoj programin e saj të punës për mandatin e ardhshëm. Ndërkohë kandidati socialist Vend Gjushdako ka zhvilluar një takim me banorë të lagjes 8, ku ka folur mbi projektin e tij për krijimin e vendeve të reja të punës. Këto dhe të tjera do t'i ndiqni në bloku në vijim. Kandidatja e Partisë Demokratike në Bashkinë e Durrësit, Grida Duma, prezantoi programin në lagjen 16 të qytetit. Duma tha se në 8 vite, Durrësi ka mbetur në vend, dhe pas 21 qeshorit do të ndryshohet faqja e tij. Përmbytet Durrësi, thot ai, po për 2 orë stabilizohet gjendja. Dalë në dalë, kanë kaluar 8 vjet të qytetit pa stabilizim, me kaos, me varfri, të cilat në asnjë mënyrë nuk do t'i pranojmë më dhe nga 21 qershori do ndryshojmë faqen. Kandidatja e djathtë vuri theksin edhe tek strehimi dhe mandatin e ardhshëm, Bashkia e Durrësit do të ndërtoj 500 banesa sociale, çka do të jetë një zgjidhje e shpejtë për qindra familje që presin ndihmën e bashkisë. 15.000 vende pune në fund 4 vite. 15.000 vende pune që do të thotë luftë frontale ndaj papunësisë dhe varfërisë. Janë 5.000 aplikime për strehim. Dhe në 8 vite u propozuan 340 banesa. Në 8 vite u realizuan 120 dhe me këtë ritëm duhet një 50 mandate për të kap ato që janë kërkesat e sotme. Banesat sociale do të zgjidhen duke përdorur një pjesë të madhe të pronave të bashkisë për zgjidhjen e problemit strehimit. Çka do të thotë që në fund mandatit ne do të kemi më së fundmi 500 banesa sociale. Me banorët e kësaj lagje, Duma foli edhe për rivitalizimin urban të zonave të banimit, duke përcaktuar edhe standardet e duhura të investimeve në infrastrukturë. Ajo foli më tej se do t'i jepet zgjidhje mungesës së parkimit në zonat e ngarkuara, si në zonën e plazhit, në qytet dhe në Curila. Po ashtu, bashkia do të menaxhojë krejt ndryshe pastrimin dhe mbetjet në qytet. Por rikonstruksioni duhet jetë të standardit. Standard me ndriçim, standard me stol, standard me gjelbrim. Po nuk qek shumë, kjo nuk është investim, kjo nuk është rrugë. Dhe po nuk qek shtu, atëre nuk kemi bërë asgjë përveç se kemi çuar dëm edhe këtë investimin e parë. Sot, edhe në mandatin e tret, nuk propozohet asgjë për pastërtinë e qytetit. Thuhet prap landfill, që nuk është gjë tjetër përveç se një fush me mbeturina, që digjen atje, zgjidhja madhe me mbetjet është standardi që do vëmë rregull. Rregulli është, në çdo 150 metra, do të kemi 3 kosha plerash me 3 ngjyra. 3 kosha plerash me 3 ngjyra ku do ndajmë plastikën, nga letra, nga qelqi. Sot do të fillojmë të shkojmë drejt programeve të punësimit. Çfarë do të thotë? Ulja e taksave për të gjitha bizneset. Me 30% do të ulim gjitha taksat. Do kemi 3 pika parkimi vertikal që në zonën e plazhit, në zonën e Curilave dhe në zonën e atje ku ndalon sot stacioni autobusave do të jetë një lehtësim i parkimit publik. Flamur Bala, një djalë me aftësi të kufizuara në Durrës, ndërtoi vetë me materiale të riciklueshme disa rampa për t'i vendosur në pikat kryesore në qytet, në mënyrë që ai dhe qytetarët e tjerë me aftësi të kufizuar të lëvizin lirshëm. Kandidatja e Partisë Demokratike në Bashkinë e Durrësit, Grida Duma, vlerësoi punën dhe kontributin e flamurit. Normalia do të ishte e ndërtuar për atë. Jo ta ndërtonte me duart e veta vet. Megjithatë, her pas here merren mësime pikërisht nga ata të cilët e pret më pak. Këto janë materiale të ricikluara. Janë përdorur Sprite, Golda dhe Tras. Siç duket, kosto shumë e ulët. Mjafton vetëm 2 lekë tjetra që kemi arritë ta bëjmë pak a shumë edhe në mënyrë simbolike, duke parë që mbështetja nga institucionet ka qenë domethënë përfaqëse zero nga ana e përshtatjes për personat me aftësi kufizuara. Bashkëpunimi jonë në të ardhme nuk pritet bashkëpunim prej mëshira. Po ti kërkosh 2000 lekëshin për të bërë ato. Ne kemi thënë do ndërhyjm realisht tek rampat që do të krijojmë çdo trotuari. Siç kemi thënë që do të realizojmë
të gjitha autobuzët që nuk e kanë atë rampën do ta bëjmë me mentesh dhe do të ketë rampë dhe të gjithë pallatet ku ju banoni, që ne tashmë e kemi të identifikuar, ju jeni 453 individ që keni nevojë për rampën, atje ku banohet do të kemi rampën e qëndrushme në pallatet e vjetra dhe rampën me mentesh në pallatet e reja. Në mënyrë simbolike, më pas flamuri dhe një grup të rinj bashkë me kandidatën demokrate Duma vendosën disa rampa të ndërtuara nga ai dhe të tjerë në trotuaret në qendrën historike të qytetit. Për kandidatin e Partisë Socialiste në Bashkinë e Durrësit, Vangjush Dako, punësimi mbetet një prej sfidave kryesore, sfidë e cila kërkon zgjidhje. Kandidati i majt gjatë një takimi me banorët e lagjes 8 në Durrës ka prekur këtë temë duke theksuar se ndërtimi i parkut industrial do të ofrojë hapësirë të nevojshme për hapjen e bizneseve të reja, të cilat do të krijojnë edhe vende pune. Armiku jonë është papunësia, armiku jonë është varfëria. Dhe ne duhet luftojmë ato me mjetet për të zbutur. Dhe një nga zhvillimet më të mëdha që ne mund të sjellim për Durrësin është krijimi i vendeve të reja të punës. Jo larg nga këtu, në zonën e spitalës do ndërtohet një park, një zonë e lirë industriale, e cila do të hapi mijëra vende pune, në të cilën bashkë me qeverinë shqiptare e kemi përcaktuar atë terren 480 hektar tokë në dispozicion të zhvillimit të sipërmarrjes, për të dhënë mundësinë që investitorët të huaj nga perëndimi të vinë të shfrytëzojnë facilitetet që qeveria shqiptare po i jep me taksat ulta, me zyrë financiare, doganore, bankë sa qendre, për të dhënë mundësi që investitorët huaj mos shkojnë në vendet e rajonit, po të vinë dhe të investojnë në Shqipëri për të hapur mundësi zhvillimi dhe për të rritur numrin e vendeve të punës. Njëkohësisht me banorët e kësaj lagje, kandidati socialist Dako ka diskutuar dhe problemet të tjera, veçanërisht ato në infrastrukturën urbane, duke premtuar se urbanizimi i plotë i zonës është pjesë e programit të tij për mandatin e ardhshëm. Kjo ishte gjithçka e përgatitur për këtë edicion informativ. Ju kujtojmë se televizionin Adrianet mund të ndiqni në paketën kablore të qytetit të Durrësit në kanalin 38, si edhe në atë të zonës së plazhit në kanalin 1. Ndërkohë, televizionin Adrianet mund të ndiqni edhe në paketën Upcom në kanalin 139, si edhe në paketën Tring Digital Toksor. Në të njëjtën kohë me anë të një antene të thjesht, ju mund të na ndiqni krejtësisht falas, edhe në kanalet 24 dhe 44. Ju kujtojmë edhe faqen tonë zyrtare në internet, adrianet.tv, ku mund të informoni mbi të gjitha zhvillimet e ditës. Aty do të gjeni dhe opsionin për të parë televizionin Adrianet Live në internet, kudo në botë. Ndërkohë, për çdo problem social që keni në komunitetin ku banoni, kontaktoni në numrin ton të telefonit 052 901 224. Faleminderit që na ndoqët, bashkë miru pafshim në edicionet e ardhshme.